nda në ka katër grupe gjithë secili me zgjedh një tjetrin, edhe secilën pjesë të shtëpisë me nda edhe me pastru. Po, super. Po. A po doni mu, a t'ju zgjedhë unë që doni, apo po doni mu zgjedh vetë? Do vetë që je. Hajt, masët kanë zgjedh. Do e ndryshojmë çdo javë. Si doni. Okej. A t'i zgjedhë unë? Po. A jeni krejt pajtimit mi zgjedh unë? Po, më po, se vetëm java parë është, se prap do ndryshohemi, s'ka nevojë për shkencë A t'i filozofi. zgjedhë unë? A po doni mu zgjedh vetë, apo t'ju zgjedhë Vetëm unë? mbaj me diçka parasysh. Njëri grup duhet vetëm me kapin tualetet, njëri grup dhomën e gjumit, Për atë pjesë duhet ma e lënë mu. lavenderin dhe njëri grup vetëm kuzhina dhe gatimi. Ta janë tre ndarjet kryesore. Banjot, Jashtë shiu e lënë. As unë s'prytojmë Banjo dhe kuzhina. Okej. Jo, Okej. banjo dhe make-up. Okej, s'është banjot kuzhina. Sasa. Bëje pak intrigën ti mrena. Bashk me Tonin. Bashk me Ibron. Ka dalë bëveç pak se Banjon. Grupin parë për zgjedhim banjon. Të pastrohet banjo. Banjon, Toni, Banjo Ibro. dhe make-upin ta kenë të dyja. Aman mi Alba jam duke fol. Po ne si femra jemi ta tregojmë. Okej. Banjon, Sasushi, I love you. Toni, Ibro, edhe hajt Mentori. Mentori. Okej. Ama e ke- Grupi i banjove u nda. Dhomën e gjumit, Kushtrimi, Ua, sa keq i bën ndarjet. Benita, Nailiri, edhe Edi. Po, pra, shumë mirë. Po si mërë katër Dhomën e veta, dhomën e make-upit. gjumit, dhoma gjumit është 20 minuta punë, qa je duke fol ti? Super ina. Katër veta duhet të Pse, duhet mu do. Pa një se na mune mundoj, nëse jeni qaq... Një femër ta bëjnë ndarjen, Nëse jeni qaq vullnetar, unë e bëj ndamjen, se... Po jo mërë katër veta dhoma gjumit. Nëse gjumit, se nuk është vetëm e Po qëre, nëse jeni vullnetar, nëse jeni vullnetar, ku të kryet dhoma gjumit, na mune me u inkuadru. Edhe në vene tjera. Ha, Te... Vale vetëm unë që Ej, kuzhinë. a do me ta kallzuni, a do me ta kallzuni fakt të dhoma gjumit. Ha. Bëjmë Çka batja të shohim na në në për tokë, krejt mikrave duhet m'ja qita, identikë punë. Okej. Çka do që të shohim në tokë, Që krejt është e mikrave. qati personit ja qëtë në krevet. Krevet tina. Okej, e kështu Urmana ta na i paloni, Jo, hormona nuk palojnë. s'paloni. Jo, ta më puna edhe Që është mirë palojnë. Dollapat, dollapi, dollapi. Gjëra personale veti bën çdo I kush. ba ato personale janë. Ja, ato nuk prekin. Jo, jo. Vetëm ju alen sipër edhe i Okej. pakin si vetë vetat. Tjetër, pjesën jashtë, shkurta, Belgium, Ti më merdhi. A, po tash dikush duhet më marrë dhe me pjesën jashtë, po më vjen keq. Një person të jashtë, duhet më shumë. Një Një. person të duhet jashtë. E të dhoma make-upit sa persona duhet? Që e moj mule ma për jashtë? Që pastrojnë Jo, jo, tualetin jashtë edhe nuk dhomën e duhet veç make-upit. një vetë. A ki po të Ani, po tu mi shti 8 në tualet? Si? 8 persona mi shti në tualet? Jo, Katër. 4, 3, 4 duhen, hiç Sa është salla jo, brut. 3 duhen. Si të duash ti bëje. Po, ti që qysh dush të zi. E do ta bëjmë. Ty të Dhoma gjumit 3. O jo, Alba, Në letër rast një se të po fol dhomën e deri në gjumit fund, 4, se bëj bashkë me dhomë ndenje. Ne do ta Po, bëjmë, Po bëje s'do si bëjmë duash. batja Leo, bu, O, ti do t'i fal ti, mos e merr me të, fal çka Bravo, dush mirë ti. ti. Alba, mos fal. Si nuk e bën dikush detyrën, i thirra i madhi e thirr. Po. Demo. Okej. Të Zaki, bashkë me tezën e vetë. Dhe shkurtën. Dhe kush ka met? Belgjika, tokës. A ke Me vetë Joker. fshis, a ka fshis? Jo, e vete. Ej, na e kemi tokën Kuzhina, edhe jashtë, sa a? persona metën left? Kuzhinë duhen 3 të paktën. Ballon e kisha bo kuzhinë. Ja, ja, çka qysh tek e bëni e kum da. Toni. Amo, di me bo mirë, veç për qëto, po Ani nejse. nashta herën tjetër. Herën Brudo, tjetër, do më okej. të kallzu diçka. Ngjej sa venda janë, ngjej O sa bro, do persona jam pa janë gjëm dhe ka hup pishtoj. filmi. O, s'jam i mirë Hajtë në se mirë, matematika ej. s'pak. Hajtë se si që tjo e bom qështu tani ratun cënë. Jo, po thotë Dindën edhe bien. A ti do në kuzhinë? Kuzhinë, veni dikush, kush di, kush din kuzhinë. Kush din kuzhinë? Alba i shnish. Po. Kuzhinë me kuzhinë, me pas Po. Kuzhina, vetëm kuzhina me dhomën me tavolinën këtu. E pse po flet nga eksperienca ti, je konë në për reality show më herët. Po të flas nga eksperienca. Në cilën je konë? Nuk përmenden emra. Nga Shqipëri, në Kosovë? eksperienca. Shqipëri. Ha, bisha. Tre Ke fitu? duhen aty. Kam qenë numër njëshin. Ah, okej. Doma gjumit dhe doma ndenjes duhen A ke me katër. mua ti? Maksimum Jashtë 3 më ose fshirë. 4. E jo? Tualeti bashkë me pjesën e make-upit duhen 3. Pastaj, po të ngelen tjerë, shton nga një të secila pjesë. Për jashta vetëm një duhet, s'duhet më shumë. Digitron një, zotit rujt. A, Unë në po dhej të menja flas që dhe. gjithë t'jenë barabart. Jo, dikush bëj badjava, dikush lodhe. Bash, jo të ishe peshore, zemra, në të Po halal tash të jemi pak se gjithë kemi ardhë me shiu Big U, Brother. Po s'ka që se ta Elin e ajo, harrova Alba, krejt. do Elin e harrova Gjiroj, krejt. një ditë ne Elin, do bëjmë kuzhina, je kuzhinën, mirë? Një ditë do ta bëjnë Je ata. mirë. Qa ki specialitet? Tamam, e Qa po na di, bën sonte? E kupton se nuk e bëjnë dot. Po, Për bokë e kena, po plot që ato kena për bokë. Tonina, unë e lash Tonin banjë, zë zdi. Jo, bro, po të ndroj. Kush është i mirë në kuzhinë? Ani, okej, ani pajtimit kush është i mirë në kuzhinë, pe lojna në kuzhinë. Po, Asa, sa? super. Se banjo Çuni lanë, qa po, kush është i mirë në kuzhinë? Ata lojna në kuzhinë dikon të mirë? Okej, na le tani vetëm. O, po, bre, ta çojnë dorën kush Okej, është i mirë në kuzhinë. okej, veç një moment, kush është i mirë në kuzhinë? Me pa qa, me pastru, me gatu. Me gatu. Krejt Po i të di. dyja, po Jo, pastre me gatu. Vjen kjo pako. Jo, e, Kush po gatu foli dhe pastron? seriozisht, për bukë nuk e kam problem. Tre duhet Jo, janë gjëra të ndryshme me la dhe me bëk me hangër. Jo, Nuk po ne mund t'i bëj bëj, një nuk person e kam të dyja. Ej, ej, seriozisht, banor. Për një met, ndohemi dhe t'ja nisim punës. Kush po hin në kuzhinë? Ti në Po kuzhinë? super, bro, që janë, 1, 2, 3, 4, super. Okej, qa keni më na bo sonte? Le surprizë. Po ti e ki përmen. Okej, hajde pra, ajni të pajtimit për kuzhinë me zgjedh dikon që për një me mundet me na servu diçka Qa kështu. Jo, Duni, po, ne unë do nuk t'i e di provojmë çfarë gjithë. kombinimi është të bashkë me makarona. Bube pa buk nuk do rrim, kështu që. Po, dhe që tash ti na në në restorant Siena. E pra, Jo, s'kum pa marrë buk me zërim, do ham qa ketë. A, gojen moj ty. Është pasta me mishviçi. Bash. Okej, lum goja kapitan. Qa janë? Po me të pajtojnë Po ty s'ka atë nërë valixhe. Po s'ka nërë valixhe, t'jashtë. E kalova Po s'ka nërë valixhe, do doj. Po, ama dhe një herë brendyn. Kush ke për to?